Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Jeni përfitues të rrjeteve sociale, Arber Hajdara ju aplas në fytyrë ish-banorëve që mbështetën Luizin. Përmbledhja me informacione jashtë shtëpisë për keratitën ka acaruar të gjithë të pranishmit në studio. Ka qenë fillimisht përplasje e Efit me Zhakun, ajo që nisi tensionin në studio, të cilët vazhduan me acarim të mëtejshëm. Më pas ka reaguar gjithashtu dhe Arbri, i cili përgjithë ish-banorët që kanë qenë në studio si Efi, Ronaldo dhe Mikela, është shprehur i ashpër dhe i drejtë për drejtë. A i e ka i shuajtur ata përfitues të rrjeteve sociale, pasi si pas ti, këta ish-banorë dikur kanë qenë kundër Luizit, por tani pas daljes së tyre dhe pasi kanë parë popularitetin e Luizit, ata janë duke përfituar nga fama e tij, duke i dalë në krah Luizit, thjesht për përfitimet e tyre personale dhe për rritjen e ndjekësve në rrjetet sociale. Jepni mendimin tuaj, a ka të drejtë Arbri në këtë pikë? Pasi siç dhe vetë kemi parë brenda shtëpisë Big Brother VIP, të gjithë banorët kanë qenë kundër Luizit.